Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka drejtuar një letër kryetares së kuvendit Elisa Spiropali, ku i kërkon thirrjen e një seance të jashtëzakonshme lidhur me mandatin e deputetes socialiste Olta Gjashka. Ata kërkojnë që të zbatohet më njëherë vendimi i gjykatës kushtetuese për mandatin e Olta Gjashkës. Partia Demokratike akuzon se Gjashka dhe bashkëshortia e saj, me anë të shoqërive tregtare të tyre, kanë përfituar pasuri nga pronat shtetërore. Partia Demokratike shprehet se bazuar në një kërkesë të deputetëve të opozitës, gjykata kushtetuese u shpreh se kuvendi nuk ka respektuar vendimarrjen e mëparshme të gjykatës kushtetuese në kundërshtim me detyrimin kushtetues që buron nga neni 132 i kushtetutës, dhe se ky refuzim i kuvendit për zbatimin e vendimit të gjykatës ka çuar në krijimin e një krize kushtetuese që jo vetëm cënon themelet e shtetit demokratik. Ky vendim i gjykatës kushtetuese duket se ka nxitur 28 deputetë të opozitës që të kërkojnë mbledhjen e kuvendit në sesion të jashtëzakonshëm për heqjen e mandatit të Gjashkës. Ata akuzojnë mazhorancën se në tentativë për të mbrojtur Gjashkën, kanë vënë në dyshim rolin dhe funksionin e gjykatës kushtetuese. Në kërkesë theksohet se mbledhja e kuvendit në sesion të jashtëzakonshëm, kur kërkohet nga një prej subjekteve kushtetuese, është e detyrueshme për kryetaren e kuvendit që ka vetëm një përgjegjësi, që datën e sesionit ta caktojë brenda periudhës 3 ditë nga paraqitja e kërkesës. Deputetët e opozitës theksojnë se është e papranueshme mbrojtja politike dhe pengimi ndaj drejtësisë që mazhoranca po bën për rastin e ish-ministres dhe deputetes Olta Gjashka, duke injoruar kushtetutën dhe duke penguar zbatimin e dy vendimeve të gjykatës kushtetuese.